Të shtunën protestuesit izraelit zhvilluan një demonstrat masive në Tel Aviv kundër një projekt ligji që do të jep të Zotit Netanyahu imunitet nga akuzat për korupcion. Parlamenti Izraelit nuk duhet bëhet strej për kriminellot, duhet veprojnë, synimi është të sjelim njërës më të pastor dhe me moral më të lartë në parlament. Dje Radio e Izraelit e njoftoi se bashkëshortja e kryeministrit Sara kishte arritur kompromis me autoritetet në një hetim për mashtrime, ku ajo akuzohet se ka shpërdoruar fonde shtetërore për darka me porosi. Në bazë të marrëveshjes për të mbyllur çështjen, ajo do t'i paguajë shtetit më shumë se 12000 dollarë rimbursim. Kryeministri përballet me tre hetime të tjera për korrupsion. Ai mohon të ketë kryer vepra penale, por analistët thonë se këto skandale kanë kontribuar në thellimin e kokçarjeve të tij politike unless the prime minister was under interrogation. Nëse kryeministri nuk do të duke u marrë në pyetje dhe në prag të përballjes me akuza, mendoj se do ta kishte shumë më të lehtë të formonte qeverinë, të, qeverin, të tërhiqte të politikan të qendrës dhe t'ua bënte më të lehtë partive të tjera të përfshiheshin në koalicion. Në kushtet aktuale, një parti laike e kraut të djaft, i ka vënë Zotit Netanyahu kushte që ai nuk është i gatshëm të pranojë i partis, Avigdor Liberman, këmgull për miratimin e një ligji për shërbimin e detyrueshë mështarak që nuk përjashton hebrejt ortodoks. Kur të miratohet varianti i dytë dhe i tretë i ligjit për shërbimin e detyrueshë mështarak në formën originale, pa përjashtime, ashtu si që miratohet varianti i par, gjdo gjë përfundon. Kjo e ndryshon situatën duke na quar në kryimin e qeveris në vend që të bëjmë zjedjet të reja. Presidenti Izraelit tha dje se kishte dy opsione, ti besonte një kandidati tjetër dhe tyrën e formimit të qeveris, ose të deklaronte të të reja. Election, is... Nëse do të bëjmë zgjedhje të reja, zoti Netanyahu ka gjasa që përsëri të fitojë. Zgjedhjet e reja do t'i kushtonin shtrenjtë Izraelit, por këto zgjedhje do t'i jepnin politikanit veteran Netanyahu disa muaj shtesë për t'u përpjekur për kompromis.